Unë vi unë në prehën të unë dhe ti qëtu në për parkinë këmë sëna, din të i qëtu në pak, tani unë e qëpoj. Si po më dëmë, ti në prehën të imë, të këtë kesh për qëpoj. Sen së është bre? U ta që i fësha bëthin e somës, për ti që në këj djetë. Kur për jetë? Nuk ka... Koncentro. Ha? Me tash të mësullë, që me qërë peshen, i djetë. Ani, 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 e që me bu tash? Tash me pasë dhe dikush marrë me naqi edhe qaj. Mirë, dhe më... Nga dalë...